Ka nisur këtë fillim jave bojkoti dhomës vendore të avokatisë Durrës, i cili këtë herë përfshin edhe masat e sigurisë dhe do të vijojë deri në datën 29 qershor. Avokatja Shqiponja Meta sqaron se kjo është një zgjedhje detyruar, pasi kërkesat e avokatëve në lidhje me hartën e regjyqësore nuk po dëgjohen. Është marrë një vendimi i kryesisë së dhomës avokatisë Durrës, e cila ka në përbërjen e saj dhe dhomën e avokatisë Tiranë, pra një dhomë vetme, dhe konkretisht bëhet fjalë për masat e tjera që janë kanë shpërsuar pra ecurinë e grevës, dhe gjitha kjo bëhet duke u futur dhe masat e sigurimit për 3 ditë për datat 27, 28 dhe 29, duke bojkotuar në mënyrë masive veprimet hetimore, veprimet e prokurorisë, veprimet nëpër institucionet e EVP-të, pra në burgjet, të gjitha gjykimet civile dhe penale pranë gjykatës rrethi gjyqësor Durrës, administrative të shkallës parë, gjykatës apelit, gjykatës shkallës parë Kavaj, pra në rangë prefekture. Dhe gjitha kjo bëhet? E gjitha kjo bëhet në kuadër të shtrëngimit të masave në mënyrë që të institucionet përkatëse të kthejnë sytë nga kërkesat legjitime të avokatëve. Sipas juristës, vendimi për bojkotimin e masave të sigurisë rënon një të drejtë kushtetuese, por mungesa e rrugëzgjedhjes ka prodhuar këtë situatë pa precedent që nuk kupton ndër të tjera se nëse një shtetas akuzohet për një vepër të rënd penale, përfshirë edhe vrasjen, ai mund të lirohet si pasojë mungesës avokatit në seancë. Për sa i përket masave të sigurimit, është natyrisht që mbrojtja e qytetarëve, atyre që janë të paraburgosur, është një drejt kushtetuese që në fakt nuk duhet cënuar me ligj. Për këtë mund të kem dhe objeksionet e mia, pavarësisht se unë jam dakord në tërësi pra me gjitha çka ka vendosur Këshilli Drejtues i Dhomës së Avokatëve, por gjithsesi mund të ishte bërë në një kohë më të shkurtër, një ditë të paktën ose edhe dy maksimumi. Por edhe dhoma avokatëve ka pasur parasysh faktin që nuk është treguar asnjë lloj vëmendje në lidhje me të gjitha kërkesat për të rishikuar edhe një herë hartën gjyqësore, e cila do të sjellë problematika goxha të rënda për xhepat e qytetarëve sesa për atë të avokatëve. Pra e thënë shkurt dhe e thënë qartë, qytetarët, nëse do të ngelet kjo hartë gjyqësore, duhet përgatiten për të paguar sa më shumë. 244 avokatët e dhomës avokatisë Durrës janë bërë pjesë e këtij bojkoti, që nisi këtë të hënë dhe që përfshin bojkotin e seancave gjyqësore, të masave të sigurimit, të veprimeve hetimore dhe shfuqizimin e listave kryesisht. Për avokatët, vënja në jetë e hartës së re gjyqësore do të penalizojë më së shumti qytetarët, të cilët do duhet të paguajnë më shumë, pasi do të reduktohet ndjeshëm numri institucioneve të drejtësisë, duke çuar në shumëfishimin e kostove për çdo shërbim.